Berisha, kemi një votim edhe pastaj vazhdojmë me procedurën. Vijojmë me rendin e ditës, miratimi proces verbali seancës plenare, proces verbalin e kini marrë në rrugë elektronike, ka ndonjë vërejtje? Nuk ka, miratohet. Kalojmë tek njoftimet, ju njoftoj se ditën e premte me datë 1 shtator 2023 u mblot konferenca e kryetarëve, e cila diskutoi draft programin e punës për periudhën 4 shtator 13-tor dhe draft kalendarin e punimeve të kuvendit për periudhën 4 shtator 22 4 deri 22 shtator 2022. Në konferencë nuk pati dakordsi në bazë të nenit 26.6 dhe nenit 27.4 rregullores. Të dy aktet i kalojnë seancës plenare. Hedhim në votim me kartona programin dhe kalendarin. Kush është dakord? Kundër? Miratohet. Vazhdojmë me njoftimet. Ju njoftoj se ka ardhur njoftimi nga grupi parlamentar i Partisë Socialiste që zgjedh kryetar të grupit zotin Bledar Çuçi. Gjithashtu ju bëjmë dije që sot në orën 9 ka marrë një njoftim nga Partia Demokratike e Shqipërisë, e cila më drejtohet me njoftimin që në zbatim të nenit 16.2 rregullores Parlamentit të Republikës Shqipërisë bazuar në nenin 6 rregullores grupit parlamentar të Partisë Demokratike, miratuar me vendimin numër 24 datë 3 shtator 2023 të kryesisë Partisë Demokratike, më vonë në dijeni se kryetari grupit parlamentar të Partisë Demokratike është kryetari Partisë Demokratike zoti Lulzim Basha. Ka kërkuar zoti Berisha për procedurë, më pas zoti Bardhi.